Përshëndetje të dashur nxënës. Fillojmë orën e gjuhës shqipe për klasën e 7. Tema për sot është gjuha e letërsisë. Gjuha e letërsisë. Kur folëm për gjuhën standarde, thamë se standardi është një variant i përpunuar i gjuhës, i ndërtuar me rregullat e rrepta normative të cilat jemi të detyruar t'i zbatojmë gjatë komunikimit ton në rafshin kombëtar, në shkollë, në institucione shtetërore publike, në gazeta, radio, televizion, ndërsa gjuha e letërsisë është gjuhë e figurshme dhe jo gjithmonë standarde, por edhe mund të jetë. Pra, gjuha standarde nuk e përjashton gjuhën e letërsisë, por as gjuha e letërsisë nuk e përjashton gjuhën standarde. Vepra letrare mund të shkruhet edhe në ndonjërin variant dialektor, pasi nevojat e përdorimit të gjuhës në letërsi i kalojnë kufit e nevojave të komunikimit. Le të shohim dy poezi nga dy shkrimtarë që u takojnë dy dialekteve të gjuhës shqipe. Poezi të cilat ju me siguri i njihni. Gjuha shqype. Por si kanga e zogut verës, që valzon blerim të prillit, por si ambli fladi erës, që lmon gjitë drandofilit, por si vala e bregut detit, por si gjama e rfedh zhgjetare, por si ushtima e një tërmetit, njashtu a gjuha jon shqiptare. Më thënë një fragment nga poezia Gjuha Shqipe, shkruar nga Gjert Fishta. Dhe tjetra, gjuha jon, o burra shqiptar, të marim diturit, se së shkohe par, tani lipse të drit, të shkruajm gjuhën tën, kombi në të ndritojmë, gjithë çështë që ka qënë, nga dalës dhe të amësojmë. Nërsa këj fragment, pra, si që pat, është marë nga Naim Frashëri. Këto dy poezi janë shkruar në dy variante të ndryshme dialektore, njëra gegrisht e tjetra toskrisht. Dhe se cila prej tyre është më e bukur dhe më e fuqishme se tjetra. Janë shkruar shumë kohë para standardizimit. Dialekti gek dhe dialekti tosk kanë një traditë të pasur letrare me shkrimtarë dhe vepra të shumta nga të dyja krahët, që janë një pasuri e përbashkët e letërsisë shqiptare në përgjithësi. Gjuha e letërsisë nuk është variant si që janë dialektet ose gjuha standarde, por është një stil i veçantë i të shkruarit që ka tipare të caktuara tekstore, karakteristike për tekstet fiksionale kundrejt teksteve jo fiksionale. Le të lexojmë një fragment tjetër. Sa herë që ndihen të ftohtë nga këmbët, ai lëviste pak gjunjët, dhe atëherë, diku poshtë vetes, dëgjonte guralecët që zhurmonin ankueshëm. Në të vërtet, ankesa ishte brenda ti. Asnjëherë në jetë nuk i kishte qelluar të rrinte kështu pa lëvizur, për një kohë kaq të gjatë, prapa një ledhi, tek udha e madhe, duke pritur të kalonte dikush. Është një fragment nga Ismail Kadare, më thënë shkruar nga Ismail Kadare nga romani Prilli i Thyër. Për të parë, pra, mënyrën e të shprehurit, mënyrën e figurshme të shprehurit në një tekst letrar. Gjuha e letërsisë është shumë e ndryshme nga gjuha që përdoret në fusha tjera. Letërsia është artë si piktura, skulptura, muzika e të tjerë. Letërsia komunikon me publikun përmes gjuhës, ashtu siç piktura përdor ngjyrat, ashtu siç skulptura përdor materiale të ndryshme për të bërë vepra arti, apo muzika që përdor tingujt për t'i shndërruar në opera, simfoni, melodi, këngë e të tjerë. Duke qenë një nga artet, letërsia, ndonë se e përdor gjuhën, ajo përdor stil të ndryshëm gjuhësor,
nga ai që përdoret në gazetari, në konferenca shkencore, në shtëpi e të tjerë. Prandaj, gjuha letërsis është një gjuhë mbushur me figura stilistike që rrallë përdoren në fushat e tjera. Për mes gjuhës së figurshme, shkrimtari prodhon efekte të caktuara letrare ose artistike. Vështroni si shket si përvalash, e tundet anija me nge, me krisme me prush për stërkalash, mi të shkrepti u një rufe. Janë vargjet e poezis Gjeniu i anijes shkruar nga Lazgush Poradeci. Në këtë strof të poezis Gjeniu i anijes, Lazgush Poradeci ka përdorur figurën e aliteracionit për mes përsëritjes së tingullit shë. A i e ka bërë këtë për të krijuar një rim dhe për të krijuar iden e fërshfërimës që krijon anija duke lundruar në përruj. Për të përshkruar situatat të caktuara, shkrimtarët përdorin fjalë e shprehje të cilat nuk do t'i përdornin në një bisedë të përditshme. Varësisht nga drejtimi letrar, dallon edhe gjuha e letërsisë. Për shembull, në letërsinë e realizmit, gjuha është më e thjeshtë dhe më afër gjuhës së përditshme. Në letërsinë moderne ka më shumë figura, ndërsa në letërsinë postmoderne loja me fjalët dhe me gjuhën i arrin kulmet e saj. Në situata të tjera, për qëllimet e njëjta, shkrimtarve u lejohet të ndryshojnë kodet, domethënë të kalojnë nga varianti standard në ato dialektor dhe anasjelltas. Të ndërtojnë figura të përsëritjes, figura të kundërshtisë e të tjerë. Gjuha e letërsisë jo patjetër përfill rregullat morfosintaksore, shenjat e piksimit, rendin e fjalëve në fjali apo lidhzat që përcaktojnë tipin e fjalisë. Pra, gjuha e letërsisë është gjuhë që shkruhet me stil të veçantë, me shumë figura stilistike, ka shumë simbole, krahasime, metafora, luan me shenjat e piksimit. E tjerë. Gjuha e letërsisë është shumë e rëndësishme për zhvillimin e gjuhës dhe është një shtys e fort për formimin e fjalëve të reja në një gjuhë. Dhe gjuhës shqipe nuk i mungojnë as shkrimtarët, as veprat që e pasuruan dhe vazhdojnë ta pasurojnë gjuhën tonë. Shohim këtu disa fotografi të shkrimtarve të anë të mëdhenj, ka dhe shumë të tjerë, por unë zgjodha Nain Frashërin, Gjergj Fishtën, Lazgush Poradecin, Migjenin dhe sigurisht të madhin Kadare. Mësimin e keni në faqe 64 dhe pasi da keni lexuar edhe njëherë mirë e mirë, atëherë zgjidhni një poezi të cilën ju e doni më shumë. Vetëm kaq për sot. Miru pafshim.